Paketa IPA 2022 përfshin një asistencë ndaj Shqipërisë prej 82.6 milion euro. Bashkimi Europian për Agjencitë e Zbatimit të Ligjit në vlerën 14.9 milion euro asistencë. E dyta, mbështetje për procesin e rivlerësimit të përkohshëm të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Shqipëri, faza e tretë, një asistencë në vlerën 9.7 milion euro, vazhdim i mbështetjes për reformën e rëndësishme të drejtësisë, Bashkimi Europian për Ujin, 29 milion euro, e cila mbështet reformën thelpsore të qeverisë shqiptare në fushën e ujit, instrumenti lehtësues për integrimin europian në vlerën 19 milion euro dhe Bashkimi Europian për Rinin në vlerën 5 milion euro,